Një vit pas vrasjes Walter Fierzës në fshatin Hotyri, policia ka arrestuar autorin e dyshuar, 21-vjeçari Lucian Mhidhi, i cili ishte në Arati që nga ngjarja e rëndë. Sipas informacioneve të policisë, Mhidhi akuzohet se qëlloi me armë zjarri në drejtim të 33-vjeçarit Fierza, duke e lënë atë të vdekur. Arrestimi i Mhidhit ka rritur numrin e të arrestuarve për këtë rast në 4. Pasti, policia ka ndaluar gjithashtu dy vëllezërit të tjerë, të përfshirë në këtë ngjarje, si dhe një person tjetër që dyshohet se nuk ka bashkëpunuar me autoritetet për treguar vendodhjen e Mhidhit. Walter Fierza u vra pas një konflikti në një lokal në fshatin Hotyri, ku ndërhyri për të mbrojtur vullain e tij nga një sherr me një grup të rinj. Pas incidentit, Mhidhi shkoi në banesë ku mori armën dhe e qelloi Fierzën. I riu u gjeti pa jetë nga familjarët e tij jashtë ambienteve të lokalit. Sipas informacioneve të para, konflikti kishte nisur për shkak të parkimit të një makine. Ky rast tregon për intensifikimin e përpjekjeve të policisë për të zgjidhur ngjarjet e dhundshme dhe për të sillë para drejtësisë ata që janë përgjegjës. Arrestimi i Mhidhit është një hap i rëndësishëm në drejtimin e drejtësisë për familjen e Fierzës, e cila ka kaluar një vit të vështirë pas humbjes së tij tragjike.